Kam vite që punoj në këtë kompani dhe mesazhe të tilla për Daily Super Hair kemi marrë me qindra. Prandaj dhe e reklamojmë dhe jemi të bindur se rezultati i tij është mjaft i mirë. Sidomos kur vijnë nga deficitet, problemet vijnë nga deficitet ushqimore. Daily Super Hair është një suplement që ka 14 element. Ndër to, kryesorja është D biotina, që merr pjesë në sintetizimin e keratinës, që përbën gati 90% të gjithë flokut tonë. Daily ka shumë benefite në organizmin tonë. E para, njëherë, ndalon rënien masive të flokut. Ndihmon në përmirësimin e flokut ekzistues. Ndihmon në rritjen e folikujve, e flokëve të rinj, do më thënë i zgjon ata folikuj që janë në gjumë. Bën stabilizon yndyrën, anën hormonale, hormonet, dhe të gjitha këto bëjnë që kur kemi rënie masive, kur kemi dëmtim të flokut, dhe shkak është mos ushqyerja e tij, Daily i ka të gjithë këto përbërës. Por gjithmonë duhet të heqim pasojat.